Jemi me një tjetër personazh të filmit, ai është aktori Edvin Mustafa, i cili do na flasë gjithashtu pak për përjetimin e tij në Legjendën e Bastunit. Si ishte eksperjenca jote në këtë film? Është eksperiencë shumë ndryshe nga të tjerat, për disa arsye. Domethënë gjëja që më ka pëlqyer më shumë gjatë procesit të xhirimeve, edhe pse ka kaluar disa muaj, ishte storyboardi. Domethënë për aktorin është shumë e rëndësishme që të di se ku po shkon, çfarë po bën. Domethënë mbase ju do mendoni që gjithë secilin punë vet duhet ta di ku po shkon, ku po bën. Po puna jonë është pak menaxhim emocionesh, të mira, të këqija, sens mase dhe çdo gjë. Kur aktori e di se ku shkon, do të thotë që ka siguri nga regjizori. Dhe në atë moment pastaj është i prirur ose është i qetë, jap maksimumin e tij. Se sa është dhënë maksimumi nga unë apo nga kolegët e tjerë, kjo është një pjesë tjetër që vlerësohet nga publiku, besoj. Po për mua ka rëndësi që jam ndjerë shumë okay dhe mendoj që ka shkuar okay. Çfarë të kanë mbetur në mendje nga roli yt konkretisht? Si ishte pra eksperjenca e rolit, po themi dhe nuk e di si të ka shërbyer, ndoshta për me teja ka qenë edhe një lloj. Po. Atëherë është rallë herë të qëllon që të luash veten në disa etapa. Sepse ky film, disa nga personazhet i ka pasur me tre etapa. Të vegjël, mosh madhore dhe mosha e tretë. Dhe thënë ndryshe, pensionist ose pleqë. Dhe unë kisha fati që e lujta veten në dy etapa. Në moshën 30 vjeçare, diçka më shumë, dhe mbi 60. Që pas ke patur dhe një ndryshim në pamje, në gjithë shka tjetë. Po dhe aty kuptova që në gjaja shumë e ti matë. Aha, oke. Pasaj roli ishte shumë sfidues, edhe duke shumë që filmi është autor, të aktori ndihet mirë kur luan gjërat mira. Kjo është në të temi. Në temi që të dy keni plëcuar njëri tjetërin, edhe ty që t'ka pëlqyer, po edhe filmi është përshtatur shumë karakterit të. Impakti parë ishte me skenarin e Gjostrit, që ran viktima të gjithë aktorët, se ishte skenar shumë i mirë. Interesant dhe faleminderit Edvin edhe sukseset më të. Faleminderit juve dhe faleminderit Çunat e Gocat e Top Medias, Top Channel Films që po bëjnë të mundur këtë gjë. Një falenderim shumë i madhë. Faleminderit juve. Suksese.